Në portin e Durrësit janë sekuestruar 49 kg lëndë narkotike llojit kokainë, e cila u gjet në një kontener me banane që vinte nga Ekuadori. Në prangat e policisë një ditë më parë, në kuadër të operacionit të koduar Mersin, ra shtetasis Selim Çekaj, si pronar një kompanie të re që dyshohet se kryente trafikun e kokainës nga Ekuadori. Ai është babai i Arbër Çekajt, i cili është dënuar më herët pasi ju sekuestruan 613 kg kokainë po në portin e Durrësit. Ditën e sotme, Arbër Çekaj ka reaguar për arrestimin e babait të tij. Ai është prerur se po masakrohet gjithë familja ime. Babai im është 72 vjeç, profesor i nderuar. Edhe brenda familjes nuk po na trajtojnë njëlloj. Mua më çuan kontenier në magazin në Maminas, ndërsa babait ja hapën në port. Kjo tregon që është një klan i caktuar që kërkon të përfshijë familjen tonë në trafik, ka thënë Çekaj gjatë seancës së rallës në apelin e posaçëm.